Ligi për policinë e shtetit ka përfunduar në gjykatën kushtetuese me kërkes të avokatit të popullit i cili kërkon shfuqizimin e nenit tëtë, si pas avokatit të popullit. Ky ligj vjen në kundrështim me kushtetutën dhe se përmbajtja dhe zbatimi i këti neni, cënon rënd të drejta dhe lirit themelore të njëriut, e kryon premisa që ta kthej policinë e shtetit në një organ që në e gjurmon qytetarët jashtë një procesi penal dhe kontrolit të organeve kompetente. Por qëfar parashikon shikon kjo ligj? Në pikën cë të, të këti neni thuhet se policia shtetit merë grumbullon, përpunon dhe dokumenton informacion dhe të dhëna në përmjet gjurëmimit ose në bikëqyri së veçant të personave të dyshuar në përmjet përdorimit të mjeteve, pajisjeve apo teknikave të veçanta për identifikimin ose lokalizimin e vendodhe së tyre. Një të neni cili tashmë ka kaluar në muaj nëntor të vitit të kaluar për ligjin e policisë shtetit, do të përdoret edhe tek agjensia që zëvendëson shë që banë, Agencia e policore, në rastin e më pës, gjurëmimi bëhet për tre organet që kjo institucion ka për dhe tyrti kontroloj.